Jemi rikthyer, ju lutem sepse u lodhëm shumë pjesën e parë. Deri zoti Luca, po mos thjesht ose ti kesh kohë. Ora se ti vjen nga tjetër botë, ke jetuar një 30 vjet në Amerikë dhe e di se po është ndryshe këtu, në xhungël. Dhe zihesh me njerëzit e të gjithë. Tani, jam në studio me sipërmarrësin e njohur, Gjergj Luca. Jemi rikthyer pra në vërtet shikus dhe me analistin Ilir Demaliaj. Me të cilin e ky emisioni parë, por ne do tulemi të flasim për problematikat nëse keni vëret nderuar shikus. Nga botë e biznesit në njeri në botë nuk del të flasë. O kanë frikë, o nuk dinë të thonë fjallë. Do shta dinë më shumë se ne, ore. Do shta dinë më shumë se ne dhe kjo mënyra për të mos folurit i bën ata që i bën që të fitojnë dhe të jenë në rregull. Me të gjitha mënyrën se si sillen e gjitha, por nuk dalin. Luca është nga njerëz që unë kam patur në studio vazhdimisht, përpjekur thotë gjërat ashtu si ai mendon e të gjitha, dhe kjo është një nga arsyet thelbësore që unë e tres. Studio bashkë me zotin. E di pse s'ka frikë dali Luca, se trem kjo. Se kuptova. Nuk ka frikë të dali se nuk e trem gjo, ato që thekti nuk flasin se çat flasin. Se si kanë bërë trafik. Bëre grim tjetër posha. Po. Pse? Zgënjen. Jo, se po të shikoj. Po ke marrë djellë shumë. Ka marrë djellë, më ka problem. Atere. Tani së pari ne diskutojmë për një problem që u diskutuam gjatë në fillim të pjesë parë. Pjesën e parë. Populli ka shpallur tani gati ero vrasin e gjyqtarit. Kalaja. Kanë plasur rrjetet sociale, gati e kanë shpallur ero, po në fakt janë ngritur edhe shumë janë ngritur të njerëz që po mbledhin para për heroin, që është në burg. Dhe po shkon deri atje, më shkon dhe një koleg, gjendja po shkon deri atje, sa i vrasi po kërkon ndjes tani aty, nësa populli thot, pjesë e madhe popullit jashtë i thot ti je hero. Tani, përpara se të fillojmë të pjesën që ne do mbledhemi për oligarkinë, do flasim shpeshe për gjendjen ekonomike të Shqipërisë e gjitha. A mundet të ndalemi këtu dhe të themi disa minuta për gjyqtarin dhe mënyrën se si populli shqiptar e shpalli vrasin e ro. Ç'mendoni për këtë? Gjergj, ti filloni pari tani. Si e kupton ti këtë gjë? Me para herë faleminderit që më ke ftu, por s'mund të filloj para Syçit. Ma ke vu Syçin shok e mik, të ngishe vu në i analist i çik më të ashpër që i mund të ngacmote, çik çfarë do ngacmoj Syç. Më të ashpër e shef sonte ti se ku do jesh. Inshallah s'ngatrohemi. Si zihet dhe me rrobat e veta dhe nuk edhe me ty ti je i sigurt që do ndodhë kjo që... Unë ju s'du të bëj si analist, sepse... Jo, ti e... Jo, mu më vjen të qesh me këtë historinë që duhet të dalësh televizor dhe t'japësh, të bësh opinionist, t'japësh opinionet e tuja, por për ta zbes sa do pak këtë histori, unë do doja që t'i jap provën njerëzve. Sepse njerëzit po nuk i dhe një provë nga jeta jote, nga puna jote, një shembull, unë kam përshtypjen që nuk kuptojnë ose të kuptojnë më mirë kur ti jep atë shembull. E para herë më vjen keq për atë gjyqtaqës, unë e kam njoft, kam nejt një 2 herë me te, me kolegët e vetë. Si një nga veri u bashkë. Një burr shumë i urt, një burr shumë i qetë, një burr model, edhe qoftë mirë me Zotin, vjen jashtëzakonisht keq edhe ngushëllimet më të mëdha familjes. Tekurin tani nuk flitet, sidomos për të... E para, e dyta. Më vjen jashtëzakonisht keq për këtë konflikt, për ata familjarë që janë atje dhe kanë qenë në 92-shin, që kanë kërkuar të strehim, po njëkohësisht më vjen keq edhe për këta zotnit që e kanë pronën e tyre dhe pretendojnë. Unë do të them diçka yll, sepse ata njerëz vinë nga krajina ime dhe unë paka shumë i di rregullat nga baba im, nuk i kam jetu. Dhe nuk mendoj që ata njerëz kanë ikur të kërkojnë një gjë që nuk e kanë pas të vetën dhe e kanë pas të pameritume. Në ato zonat tona ne ku bëj pjesë dhe unë, edhe unë kam një pjesë pylli me gështenja, kam disa pasuni në thonjzat vogla. Ke marrë? Jo, unë kam shku, i kam pa i herë dhe çdo vit marrin ata njerëz që shkojnë dhe mi bin telefonit dhe më thonë, o Luc, po erdhi koha gështenjave, ç'a do bësh me këto gështenja, kupton? Unë filloj qeshtë dhe them faleminderit, po unë ç'a do bëj me to, ju që jeni atje i pafshi hajrin.
Pra janë njerëz aq të rregull dhe i din kufit, brez pas brezi dhe djal pas djali, sa unë nuk menoj që nga jo krahin që vinë ata, kanë shku të kërkojnë një gjë që nuk e kanë të vetën. Këto unë nuk e besoj. Pra ti je i bindur që... Unë jam i bindur që kjo ngjarje është që ka ardhur nga sistemi jonë 35 vjeçar, i drejtësisë dhe i pronave, dhe nuk është diçka agravuar ndër vite dhe nuk është një gjë momentale që nolli kjo punë edhe ky është mendimi im, ky është gjykimi im. Po, pra ti ke këtë gjykim. Dakor. Edhe me të shtojit e tjerë, kolegët mi pak më përpara e gjitha në këtë plan, po duket shumë kompleks problemi. Duket kompleks në pikpamjen që me shifrat që mu afruan mua të njohurit, avokatët, njerëz ekspert të ligjit, reforma në drejtësi në Shqipëri duket si e dështuar, sepse problemet e drejtësisë s'pak u zgjidh vetëm 0,3% të tyre dhe 99,7% është drejtësia tjetër ku jetë ti unë. Një sekund, të mbaroj logjikën, të lutem. Ku është gjithë populli? Dhe në këtë pikpamje, drejtësia duket i ka dështuar. Ja tani, le ta marrim konkretisht, se nuk do bëjmë teori kështu dhe filozofi. Si është drejtësia sot në Shqipëri? Ju vetë për shembull keni qenë procese gjyqësore, Luc? Ja, për këtë duhet shpjegoj, unë duhet jap shembullin që mund të më kuptoj telespektatori nëpërmjet asaj që më ka ndodhur mua. Bravo. Ju e dini që mu më kanë bërë cop disa portale duke pretenduar që unë jam i pari i drogës, jam i pari i grupeve kriminale, kam ordinu vrasje, kam vjedhur, kam bastisur, pra kam qenë një mega kriminal që kam pas grupet më të rrezikshme shqiptare. Unë jam i qikë me këto rrjetet sociale që dalë dhe i japë përgjigje. Masi u lodha, masi u lodha, ika dhe dola para spaku dhe i kërkova Dumanit që mua të metoj, që unë të kuptoj kush jam vëndin tim. Punoj 20 orë në ditë dhe vazhdoj me të njëjtin ritëm dhe marrë këtë respekt nga Tallavaja. Tash një problemi shtrohet, që pse më bin mu, se unë s'paguaj gjoba. Pse nuk i bin këtyne tjerve që kanë shumë më tepër lekë se mu dhe janë më të ekspozum se mu dhe kanë më probleme se mu, po i bin Gjergj Lucës? Pse? Atëherë vendosa që t'ikin gjykatë. Në ditën që kam ikë në gjykatë dhe kam dali, kam kërkuar prokurorit, krye prokurorit të prokurisë posaçme dhe i kam thënë, ju lutem merrni mu në hetim, që unë të kuptoj kush jam vëndin tim, sepse kam fëmijë në shtëpi. Se kanë fillu fëmijët e mi duke më pa shtremet kë kanë babë. E kupton? Dhe këta nuk mbajnë asnjë përgjegjësi çfarë shkruajnë. Më kanë marrë në telefon disa burra shumë të mëdhej të kombit ton dhe më kanë thonë, Luc, edhe ne kemi probleme me te. Duam ta hedhim në gjyq, duam ta bëjmë publike dhe t'i bashkohemi kauzës tënde që ta ndjekim në Angli, ta ndjekim gjithandej. Nise myll për Angli që ta ndjek. Dhe i bëj mesazh këtyne burrave të fortë që më kishin shprehur gatishmërinë për t'u bashkuar me mua. Dhe i them, jam në Angli. Jeni me mua që ta ndjekim këtë maskara që trillon dhe vjell vrerë për njerëzit që punojnë këtë vend dhe helmon opinionin publik. Dhe Gjergj Gabaxhi. Nuk ma hapi njëri telefonin yll. Komik në Amerikë yll, duke gjimu. Dhe këtë domenin e vetë, ky e bën ka portabël. Unë nuk i kuptoj. Një herë e qonë në Amerikë, një herë e qonë në Londër, një herë e qonë në Australi, një herë e qonë... Unë s'mund miki jeta, më falë, mua nuk mund digi jeta duke gjimuar këtë lumë. Nuk ka rëndësi s'du t'jap emra, unë nuk mund të bi. Unë nuk mund të bi në nivelin e ti. Kjo është e media... Jo, unë nuk du të bi nivelin e ti. Është një gjykatëse që ka marrë qëndëshin, ka 4 vjetë. Ajo me drejt në Zotit i thret palët në seansë, ikin këta të mitë në seansë, nuk vinë ata. E lë gjyshin mas 2 mujve, sepse normal është e zënë, ikin këta të mitë, ata nuk vinë. Një herë është i zënë prokurori, tash unë kam 4 vjetë që i kërkoj shtetit shqiptarë, që jam një person publik, që të më tregoj se kush jam unë. Ore më bëj gjyq, më tregoj kush jam unë në opinionin publik. Legjim kanë kriju i herë. More vetën, okej. Më kanë kriju edhe... Jemi shumë okej. Tani, Zoti Demalije, ti si e përcolle këtë ngjarjen? Për shembull, ne, Befas, ne e pam veten lakuriq me vrasjen e këtij gjyqtari të drejtësia.
Ç'mendim ke ti tani? Ti thej fjale pa më vetën lakurikë. Lakurik. Zodhi vrasja në mes të gjykatës. Parë, du të shpre ngushullimet për të ndjerin, gjyqtarin, familjes ti që e ka më të rënë se gjithë, por edhe një, si që tha sot edhe kryetari gjykatës lartë Sokol Sadushi, kjo ishte një vrasje e paralemëruar. Pse ishte vrasje e paralemëruar? E paralemëruar në kuptimin që këto zvarritje, 35 vjeçare, sidomos në lidhje me pronat, mbi vendosja e pronave, lejimi i zaptimit pronave nga politika, për grupe për të marrë vota, të gjitha partitë që kanë qenë, ka kriju këtë tallava që për mua është e pasgjithshme mo çështja e pronave. Dhe nuk ka vend botë, përveç se Shqipëria, unë nuk di në i vend botë që të përdoret termi ish pronar. O i e pronar, o nuk i e pronar. Mund tjetë ish, po jo ka që kohë gjatë. Jo, nuk ka ish pronar, ju li. A i ka vdekur tani dhe... Ish pronar nuk ka. Ka pronar, po si ka ish pronar? Ku keni gjuti këtë term ish pronar? Ka pronar. Kjo letër është e imja. Dhe ma ke morë ti me zorë. Pra kjo nuk quem ish pronar i letrës unë. Unë jam pronar, ma ke vjedh ti zotëri. Dhe vjedhja dhe batardia këtu është bo, mo e din gjithë. Erdhën nga munën, nga smunën, vunë hujtë e drujtë, ky o lindë e rritë në Tiron, unë jam lindë e rritë në Tiron, unë kam prona nga nona, unë s'kam shku kun me vunë hujtë e drujtë, edhe me thonë kjo është toke të zanun. Kjo që i nodhi sot, fatkeqësisht i nodhi këti gjyqtari, që nga gjitha burimet që kanë pas ka qenë një njeri shumë i mirë, dhe një njeri i pa fjallosur për korupcione e kutadion, një babaxhan, u pref në paqja atje ku është, por kjo ndodhë si shkak e një stërmunimit gjatë të ati djali që ti jemi si kjerë në vjekej dhe për te se nuk duket ftyrë krimineli, për kundër e thonë që pas ka qenë një student shumë i mirë, njënën tjetërën e kamaru dhe i drejtësi juridikun që kamaru. Pra, se dashtë të niste, po nuk e ka përë. Pra, dhe mënyra se si mënyra se si a reagoj mas vrasjes të regon që a ju qiru nga një ngarkesë modhe emocionale, psikologjike, për një kohë gjatë. Pra, ka njërës që e majnë, ka njërës që janë faqet murit, që kanë probleme ekonomike, plus kanë dhonë lek për të rregullu këtë punë, 25 vjetë, po sa rronjet i njeri ju? Pra, këtu ka një shkundje të madhe të drejtësisë dhe sot kryetari i gjykatës lartë, Sokol Sadushi e pranon që kjo të regoj dhe gjëndjen e dobët të drejtësisë dhe fjalë për fjalë, do më thënë, ne u gjëndëm, thot, të pa përgatitur dhe këto janë dhe dopsit tona zvarritet e gjyqësorit dhe ajo që thot ju, spaku që bën, zgjidh nga 0,3% të problemeve. Pra nuk zgjidh problem, 97% problemet, pra 99,7%, po nuk zgjidhen zvarritet në përgjykata. Plus, ne bëm një reform drejtësie, ku shkurtum trupat gjyqësore, dhe sot 1/3 atyre trupave kjo dhe të ishte, kanë ngarkesën për gjithë, donë që më thanë sot një statistikë të gjykatësit, që në qosën gjykatën e Tiranës dhe të ishin 50 gjyqtarë, 75 gjyqtarë, janë 25 për trajtu gjithë çështjet që duhet kishin 75 gjyqtarë. Pra ti nuk merr kur një përgjigje, deri kur të vdesësh, ti dhe unë bashkë, për një të drejtë që ke ti sot, si që përmendi dhe Luca për të drejtën e vetë. Po kur do të bëhet gjyqi? Pra, në një vend ku drejtësia është e vënuar, ajo është e mohuar. Dhe këtu është mohu dhe drejtësia për çështje ndryshme, po dhe drejtësia e pronës kamaru. Pronarët, brezi me letra ndor një brez vdiq, brezi dytë janë lodh dhe nuk duan me ditë më për këtë punë. Mirë po, e gjithë kjo frymje, e gjithë kjo pastaj përshtypje për drejtësinë, duke anatemu drejtësinë, sigurisht në sistemin e drejtësisë ka dhe njerëz të ndershëm. Nuk mund të themi që të gjithë janë hajdutë, të gjithë janë të korruptuar që morin paret. Se unë pa e përsëris prapë, unë njoh një gjyqtar që shkon në shtëpi me çon në shpinës dhe rjeton ke pallatet e Enver Hoxhës. Dhe shkon kom. Pra, nuk duhet të anatemojmë gjithë gjyqtarët. Dhe anatemimi i gjyqtarëve, qoftë nëpër studiot televizive, qoftë nga politika,
duke i thonë të gjithë hajdut, kjo më kujton atë të Sali Berishës në 91-shin, të gjithë vujtës, të gjithë bashkëkajtorë. Po pse janë bashkëkajtorën? O syç. Pra, O syç. dhe, Syç. ja, një minutë të mbaroj, Luce. Po jo, maroj, po... Dhe të mbaroj, Luce. Pra, ajo që ju bo me pronat, mas vitit 19, dhe ligji kriminal, nuk është ligj i drejt, është ligj kriminal. Ligji 7501, që është aprovu nga Parlamenti Shqiptar nga të dyja palët në 92-shin, dhe ka qenë Fatos Nano që donë të ta i të tokën përdorim i tha t'i bëjmë pronar, ja ku është rezultati sot. Pra sot, në qosë se ka në njëri që nuk duhet flasi për kushtetutën e për pronën, a i emër është Sali Berisha. Ka që kisha? Gjithë politika, themun. Gjithë politika, po, a i në konë... Për ligjin në 7501. Po, në fakt e lemëron të baleta, a? Po. Që përtojnë kolegojnë tani e lemëron të që gjithë mërshme thështë do ndodhë. Dhe më thonë ishte një parashikim. Po ju më është logike, më rrëllë. Si për ti të merë pronën e tjetërit, ja jep tjetërit? Ishte një parashikim i mathi ti. Po plus, më falë, është bërë dhe një abuzim. Ja abuzim, po është bërë një krim tjetër me pronën publike. Hajde t'i gjemë të ashtë gjithë politikanët, pronët publike që janë marrë. Dhe që kanë bo me prona publike? Kanë bo masakrë. Me gjitha të unë mendoj që është pak, unë me kolegët që isha më përpara, pa dhe me të ftorit, e diskutuam që edhe në Shtetet e Bashkuara, ku ti ke banuar, ke jetuar për një kohë gjatë, një situatë shumë e ngjashme u kryua në New York, kur pas vrasjes së CEO-s një kompanie sigurimesh, Brian Thompson, gjithë populli u ngrit aty dhe bëri ero vrasin. Populli New York. Po, është e vërtet. Për problemet që kishin Amerikanë në shëndetësi, që vuanin shumë, populli vuan të shumë. Kompanitë e sigurimeve janë mafja. Dhe i erdi shpirët, e ishe djallë shumë i aftë, ishe në universitet, shumë djallë i zgjutë. Dhe i erdi shpirët... O syç, kjo është kamban alarmi në Nagara mas veshit për gjithë këtë sistem 35 vjeçar që ne kemi ndërtu administratën gjyqësore, administratën e shtetit, qa ndryshimi ka administrata shtetit, ma thuj mu, nga administrata gjyqësore. Administrata... Po, qa ndryshimi ka? Administrata e shtetit, bon punë të shtetit, dhe administron shtetin. Gjyqësori është... Ore në raporte me privatin jam të të thonë. Se ati të zotnisi përgjigjen ata që të gjithë i rinë gatitun, raporte me privatet. Raporte me privatin, mjep lekët, t'jap letër, dokumentin. E njëta gjo ka bo gjyqësori, ta themi të sope, lutë. Ta shti, unë po themi gjo, lutë, sti njef më mirë, edhe ju dhe njef më mirë. Hajde të numërojmë pasurit e gjyqësorve, ta shi kanë fillu me im qef, ma men atëherë kur hoqen orat, që tha Juri Kim diçka për, dhe hoqen orat gjithë Rolexa dhe dule nesmen me ora elektronike dhe dollarshe. Mirë, po të shi i kanë gjithë shifmite gjyqtarve, prokuror pjesës më të madhe, nuk thash gjithë, shifit gjithë, i keme Vilja Bregdet, Malë në fush, jashtetit kanë investu me biznese, ore që është njëmër që ka morë gjithë repartin e Dikozeqës. Yll. Prokuror kjo dhe kjo dele bo moral sot, ke prokurorët e tjerë në falë... Prokuror i tanishmë. Po, ka qenë prokuror. Ska i tanishmë prokuror që të marë... Një gjo, ke tjetërën, ke prokurorët... Ja ku e ke shemulli... E mylla mërla, ta mylla ma le. Mle më burë të flasë. Ke prokurorët dhe gjyqtarët e tjerë që i hoqi vetingu përse nuk justifikonin pasurin dhe i ke not për not në portallavat televizive që i bëjnë moral dhe japin men për drejtsin për s'kën justifiku do të pasurin e vetë të vjedhur dhe në korupcion. Ja ku ke njonin këtu që ka morë promë publike. Një minutë. Ja ku ja morë. Do dalim aty. Do dalim të pjesa, po jo po do dalim tani se ti ka dhe akuza për ty. Në regu. Ja ku e ke njëri që ka morë, a mund të spjegojë? Një minutë. Vazhdo se ta themon. Pra jemi, do me thënë, pasaj vrasje jemi të zbuluar, lakuriq. Ra. Drejtësia me Por kërë ra. prapë eroizimi i vrasit ka një problem të madhë. Dhe ne është kjo edhe pjesë e prapambetjes tonë. Themun, përveç qëfar ka e të gjitha, pse gumëzhim, pse zhjen, pse zhvillohet kjo e gjitha. Nëse ne do të ikim këti momenti dhe do jyme... Mund të themi gjojulli? Po. Kjo që thot ju për sistem që e quajnë apnirë sistema gjitha, absolutisht është e gabume, sepse një vrasës, të vrasës një njeri,
aq më tepër që ky pas ka qenë kara viktim, si që thash, e sistemit drejtësisë e padrejësive dhëna për një kohë gjatë, nuk pajtohem me këte, por ka një gjë me që ti primitiv. E diti si kanë fillu revolucionet, Ylli? Nga padrejësit e mëdha, që shpërthejnë pastaj në revolta dhe në përmbysje edhe në vrasje. Kështu që kjo që ndodhi me këtë të ndjerën e gjykatës, është një kamban alarmi jo vetëm për gjyqësorin, Ylli, por edhe për shtetin, edhe për median, edhe për vetë shoqërinë. Sepse nga që jemi një shoqëri që nuk reagojmë ndaj të keqes në mënyrë permanente, vim pastaj këtë pikë që dorëzohemi gjithë përpara dhe vetëm vejmë gishtin. Po ti vejmë gishtin vetës njerë. A ka zgjidhje se jam shtjelu e stërshtjelu këto historina? Zgjidhja është shumë e vështirë, Lute. Pse? Për menimin. Vendosja e drejtësisë më në këtë vend? Pse? Është shumë e vështirë. Jo, mos është e vështirë. Shumë e vështirë. Ja. Okej. Ja, ka bo ky zotnia, ka bo një punë të mrekullueshme me inteligjencën artificiale. Ja, e minutë do të kalojmë, do të apë këtë pyetje unë. Jo, që mbledh, okej. Po patjetër. Ja, do kalojmë një minutë, të kalojmë në 2-3 pyetje tjera. Po dhe kjo zgjidhje... Jo, a mund ta shtjellojmë? Se kjo zgjidhje është... Se problemi është me dhonë zgjidhje. A mund flasun? Qartë. Okej. Atëherë të hymë në një moment tjetër. Zoti Luca, mund duhet prek me ju këtë problematikën në shpesh në Shqipëri ka lindur dhe fjala oligarki. Kemi oligark që drejtojnë vendin, kemi këshu, kemi... Por kemi dhe opozitin që tot s'ka asnjë oligark. Jo, s'ka asnjë. Për një sekund. Rejnë. S'ka asnjë. Asnjë zero. E di pse tot opozita s'ka asnjë. Ka spekulant. Tot është vetëm Edi Rama, sepse... Po, se jep mundësi njerëzve me punu. Po sepse... Se jep njerëzve mundësi me punu. Jo, si pas politikës të dy politikat, edhe majta dhe djata që kanë drejtuar, Partia Demokratike e Partia Socialiste që kanë drejtuar vendin, Syçi, dëgjoj me kujdes, të dy palët që kanë drejtuar vendin, shiko pra, të dy palët që kanë drejtuar vendin, kanë prodhuar oligarkët nëse i kemi. Do në thënë në të janë pjellet të dy palëve. Jo, mësë është ashtu. Ti ndoshta nuk i pranon sepse ka një akuzë Lucës që dhe ti e oligark. Jo, unë kam qenë oligark. Ma vollën biznesin, si isha më oligark. Isha oligark, unë kontrolloja gjithë jetën e natës, si isha oligarkun. Unë isha një nga oligarkët më të mëdhenj Shqipëni, mos me thonë më i madhin atë kohë. Sepse kontrolloja gjithë jetën e natës, kontrolloja cashin, kontrolloja kazinot, diskoteka, blues, jazz e pralla. I duheshin lekët e mia, pse nuk më majden mu, i djathë që i kam një mu, më ranë kres, i duheshin lekët e mia, i muri familja madhe, i gëzofshin, i pafshin hajri. Unë dula të peshku, tashi të peshku, unë mas bishtit peshkut, në përdete, a ka peshka, s'ka peshka, a e zeja, nuk e zeja, a e bin tok, a e qojnë hon, a e qojnë Amerika, a e qojnë drejqin e Mallkum, këta të meren me mu, që gjdo objekt, gjdo fabrik me lek gjaku, duke morë borgjë në bankë, e duke bo gjdo loj pune, me thoj, pa maru një biznes, pa maru i kredi, jo vetëm unë, po gjithë produsit shqiptar, talen me mund, thonë oligark, tashti, oligark Shqipëria yllë shloje, nuk ka, jo peshku, po s'ka oligark asin, Shqipëria oligark ka vetëm një, e di që do të thotë oligark, të kesh influencë në prodhim, të kesh influencë në minjera, në nëntok, në naftë. Këtu një oligark ka. Grupi vogël. Nuk është. Oligark këtu është vetëm ndërmarrja shtetnore e naftës që ti ke ngrejt problemin e fjerit. Gjithë ajo nën tokë që është frytzu në emër të politikës, jam da legët në emër të politikës, nuk i ka met asgjë shqiptarve, a i është i vetëmi oligark që ka Shqipnia. Po këta oligark që... Jo Qeti, jo Zamiri, jo tjetri, nuk janë oligark. Si së Zamiri oligark? Ja, asjon. Si së Zamiri? Qa lidhje ka Zamiri? Zamiri ka përfitur... Zamiri ka lidhje me bolek, blen edhe shet. Luce. Zamiri nuk prodhon. Zamiri ka provu një minjerë, Zamiri ka provu një minjerë, një gjotë, klutë, Zamiri ka, Zamiri... Në syrë që ne këse? Zamiri, nuk është oligark. Ore, si së është oligark Zamiri, mërë? Zamiri ka morë Shqipni në dorë, mërë burë. Ja, Zamiri është i buri menshëm që bolek.
Si o burime, po m'jep dhe mu t'i gjithë pasurit. Pse t'i japi ty me shkofitor? Po pse t'ja japi Zamirit? Si? Tu fillo, pse t'ja japi Zamirit? Qa i dha Zamirit? Zamirit e kanë dhonë të gjitha. Zamirit i kanë dhonë Bregdetin. Zamirit i kanë dhonë Korçën. Zamirit i kanë dhonë Tiranën. Zamirit i kanë dhonë këte. Ta shti, edhe mu me ma dhonë lutë, se që s'ke dhonë tokën, se dalim prap ke prona, kush është se ju ndakan Zamir Manes gjithë pronat me vlerën më të madhe në Shqipëri, dhe ajo që më vjen keq, nuk është të ja kanë dhonë pronën, ti me gjithë men ke morë pronë publike, por ke bo një gjo... Ja, po se ka morë, e kom ble. E ke ble, bravo. A ti ma vini nga qilek i kësha mërë shanë Bregdetit. Po, bravo, e ke ble, dhe ke morë një gërmadh, dhe ta kom thonë, ke morë një gërmadh, që pot ma ip të mu, Edi Rama, do i thosha po talësh me mu, dhe ke bo një gjo krevepër, dhe dy kine... Po, jo, e ke ble pra. E Drama më ka dhonë jetën, më kalon me punu, po s'ka dhonë gjo. Po, të maroj, e thash kabim. Ta shi, dhe ke bo një gjo të bukur, që ke dy kine mot bukur të Republikës i keti. Theatrin mot bukur të Republikës i keti. Apo flet për modelin... Fabrikat, një gjo, po mlemër të maroj të shi se më do. Po nga tronë modelin... Po jo, modeli është ky, që ti the prodhon, kurse Zamir Mane nuk ka prodhu, po ka bot trafik influence me politikën. Ka përfitu nga politika, dhe ky ka të drejti, kanë prodhu të gjithë qeverit i kanë prodhu këto, dhe sot i kanë hypë tonë kurris politikës, dhe ajo që ka është, Zamir Mane ka shkatërru natyrën, ajo që ka bo në Palas është katastrofë, ta shi po hajtë edhe pyllën e Korçës, po hajtë edhe pyllën e Korçës ke kampi punëtorve. A mund të flasë? Pra, folë pra si burë njërë, se je burë, je mirëditor. Ja, qarë prodhon? Ti jam unë prezent, ti e merë peshkun, që i fut dhe drogën mërena peshkut, edhe e qonë tunën në Amerikë. Me emrin Rozafa, dhe e qonë në Australi. Kurse ky qap ka prodhu kjo Zamir Mane, më thuj një prodhim të këtë. A mundem të flasë? Më thuj një prodhim mërë burë. Më thuj një prodhim. Ja, po ta themun. Një pra një. Po mirë më pusho. Po më thuj prodhimin. Pusho e burë. Po jo më s'kam për të pushu, më thuj prodhimin. Hajtë, vazhdo të shi. O, zotni, a ka mundësi të ndjekësh se unë du të ndjekësh? Po, më që pun po bëjo, zotni. Jo, a i gërthet. Po, kur a i nuk po gërthet. A i po thot atë që me ndonë. Ti thuaj të kundër të nëse. Atere, syq, ja po të them unë të kundër të në. Ylli bëri një pytje për oligarkinë. Dhe unë të thash... Dhe unë të thash qarë është oligarkia. Dakor, po. Nuk është ajo që... A ka mundësi ajo që mendon të oligarkia... Jo, se mendojnë është... Kam bërë një lokal në Tiranë Allishverishi. Po. Ai është Allishverish, nuk është oligarki. Se ka qeni mençëm Zamir Mane, të gjej gjuhën me kryetarën e bashkisë, të gjej gjuhën me ministrin, për të morë pozicionet më të mira që bëjnë lek, për t'i shqit ndërtesat themel, për të bërë 2 kabanonet mëdha për t'i dhonë me qillara, halal ja bov zoti, ja hong ksha zemrën. Një minutë më let flas, ore më let flas, o zotni. Ore më let flas, është se unë kam zëmë shumë se ti. Tash ti, o vllai dashur. Po këtë ma jep mu më la. Të ludem. Kur tjerve si ka dhonë pronën, tjerve si ka dhonë pronën, o lutë nuk i ka dhonë pronën. Si e zoti ta bësh ti. Si ka dhonë pronën. Nuk e zoti ta bësh. Se si e pronën tjerve, po i ka pronat publike Zamir Manes, dhe pse këty në pronarve që i kanë prona, ja kanë morë pronat, nuk ja jep të prona publike, po ja jep Zamir Manes e Zamirëve tjerë. Se? Syq. Se me pëse ma spjego? Ja po ta spjegoj pra më një gjohë. O syq, jemi zonë 100 herë për punë e Zamirit. Tash ti. Të ludem shumë më ndaj. Më ndaj. Qatë ndajmë, s'kam qatë ndajmë. Oligarkin nga modeli i biznesit. Në rrasë e flasi për oligarki, unë të thash mendimin tim. Oligark nuk janë këta legena që i blejnë dhe shesin. Që i kanë bo lekët duke morë vendin më të tjerë. Në përmjet pushteti. O shtë i menqëm, Allah. Po si është i menqëm, që ka i menqëm? Po dikush do të bëndat punë, mërë kjo Tiranë të ndërtojnë. Po të themi gjotë thjesht. Të prona publike, që i kanë morë politikanë, që i kanë morë Zamiri, se nuk ja ke dhonë aty në pronarve që nuk ishin prona? Po jo, dhe Emil shgojnë të flasë unë, përse ma shumë. Ja, të mbërëmë dhe. Po flasë. Ore, 2 veta kam thiron të një që po flasë. Kom shokun s'mund të bëj lafe me të të historinë akote edhe jemi zoni 100 herë për këtë punë. Ta shti, o, syq. Po minirët e kromit. Po më lërë më të flasë të shi. Minirën e kromit, kush ja tha Zamirit? Po më lërë më të flasë. A mund të flasë? Sa është minirën e kromit? A mund të flasë? Se duhet mori Zamir Mane minirën e kromit dhe ta shesi masnej dhe të mori paret. Një minutë më Parria e lutë. Po flasi për modelin. A mund të flasë? Jo më folë në rysë se ke nevoj asë për Zamirin asë për njëri. Ke nevoj asë për Zamirin asë për njëri. Po të leta që folë. Ylli dashur, tu ka 2 momente. Një moment që është Allishverishi, Tallavaja, oligarkia, dhe një moment tjetër, zoti Ylli, të lutem më ndiqi që i këse unë jam... Ty po të ndjek më zoti tani. Lere telefon. Modeli tjetër të lutem. Telefoni shkron popullata dhe shkron kjo tani. Të lutem, modeli tjetër është qa ndërton njëri biznesmen dhe qa ndërton tjetëri.
Zamir Mane ka morë për sipër dhe në filozofinë e Zamirit është të bëj lek. Me trafik Punën për influence. të bërë lek, a mund të flasë? Me trafik influence, Me po. punën, e bën gjithë trajin, kush është i mençur me bën. Me punën që ai ka zgjidhur në kokë, që të bëj lek, të gjithë biznesmenët duhet të bëjnë lek. Tashti në rregull jam dakord, po ky si njeri që ka bërë më shumë lek, e ka etjen më të madhe, është më i mençëm, ka ditë me bë më mirë. O Luce, po ti po na bë budallëje burr tash. Ha vazhdo. Tani, jo vetëm të Zamiri, se të Ka dy, atëre, unë po kap modelin. Lere Zamirin, se ta lem Zamirin, okej, po kap dy modele. Çfarë do të bëj njeriu në këtë jetë? Disa kanë zgjedhur që të bëjnë lek, shtojnë pasurinë, le ta shtojë Zoti ja bëj marr. Disa kanë Po të bëni gjot bukur më Luc. Jo kanë shkatërruar natyrën më Luc. Je edhe njeri i ambientit. Se ke shkatërruar ti? Ti edhe atë librazin që një gërmadh. O syç. Se unë të shtëpia ime, se ne kemi të gjithë një zanafil, o syç. Po. A do m'lesh me fola për? Po, fol tash. Se të shtëpia ime të gjithë kemi zanafil. Te tavolina bukës, unë jam ushqy me të bukrën. Jam ushqy me të madhërishmen, jam mësu me librin, jam mësu me i pa gjonat në admirim. Kupton, me bo mirë, me dasht, me bukrë, me bo sevap, me bo shtoj. Ta shti, problem. Kurse ajo mësu se si me ishtu shëllin djathit, që t'i shtoj kilet, që fitoj më shumë lekë. Po dakord, në rregull. Po pra, shumë mësuaj. Dhe tash nuk shet djathin, po shet influencat dhe merë gjithë pasurit nën-toksore, bitoksore Shqipërisë dhe i bo. Dhe mas nej, na del dhe Blendi Fevziu dhe thot që ka ble në Austri një hotel të modh që ka qenë drejtoria e Kurudhave Zamiri dhe nuk flet që ka ndërtu në palas, në bit deltën, që ka shkatërru ekosistemin e gjitha. Se ka bërë Zamiri vetën. Se, ku është kjo media? Ama ju se dhe ju media pa hajtë. Edhe media pra. Se si nërë këta probleme. Unë një artikull shkryta për Zamirin për 5 ore hoqën 4 gazeta. Edhe kjo më thot nuk ka. Kujti kërkute me hek artikull? As kërkuj. As kërkuj. Po. Pse kjo kërkon me hek artikull? Pse kjo ka fryk me fol? Se si kjo nuk kanë regull o latash. Hajde, foltesh. A kanë sot oligarkët fuqi se... Po s'kam oligarkë. Ajo doli që ka bolë, kanë ndryshuar ligjin Zamirin. Kanë fuqi të ndikojnë te drama këta. Në parlament favor ti. Kanë fuqi të ndikojnë te drama. Kush? Oligarkët. Kanë fuqi të ndikojnë. Se kjo është oligark që ndikon te drama. E një framën ti? Po, diçka e njoftë tani se... Edhe kanë fuqi këta që të influencojnë të e-drama, që e-drama të ndroj 1 milimetër atë rrugë që i ka pu qëllim vetës. Do t'ja ndroj Zamiri. O, Luce. Do influencojnë këta që e-drama rrugën që ka nisë do t'a devijoj se ndërhynë këta. Zamiri dhe Zamiri e kanë fillu sot. E kanë fillu me ko. Sa për atë ndryshim e ligjit të dolin në qështjeni që ka dhonë pare me ndryshu ligjit. Duke si ku po bëjmë emision për Zamirin, ta një lutem. Po, dakord. Se ti vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ka rase për shumë, e si të bësh ti i pasur, të vish për shumë me të mbathura të fare dhe të bësh i pasur me njerë këtu në Shqipëri. Po, në Amerika. edhe mu mjep ti mund sa toka sot, edhe të dy ti ide ke, po i zhvillojmë të dy. Hajde. Hajde, thuje dramës mjapi mund sa toka. Se nuk është korekte dhe që pa përmeni me emrin ka shumë. Qërtë. Ta shti, unë du të të flasë modelin e biznesit. Disa zgjedhin për me shku shpejt e legët. Disa zgjedhin modelin e prodhimit. Mu që më ke këtu për balë, unë kam zgjedh modelin e prodhimit. Dhe modeli prodhimit është modeli që të le pa gjumë për shdo problem që ka puna. Dhe modeli prodhimit nuk mbaron kur, sepse janë si halkat, më falë, janë si halkat... Jo, po ta spikoj. Më tuti është një supermarketit ti. Po nuk është prodhim, nuk është prodhim. Aje është biznesmen. Trafiku influenza... A flasë biznesmen shumë i madhë, Allah. I që kapelen, pagun taksa, ka njerës më punë. Por prodhu Zamiri nuk është asi ditë dhe s'ka prodhu as jo njetë vetë. Të mos mbetemi të ezëm. Ti e përmene që ka këto gjëra. Këto i ka dhe shumë i zodi me bolek. Po me prodhu ka prodhu 2 herë, 1 herë minjerë dhe 1 herë në bujqësi dhe nuk ka qenë i zodi do të sepse prodhimi jon halka zinxhiri që për ditë shton nga i halk. Dhe po t'u këput një halk, lutem diq. Unë, për shembull, po se krahasimin njeriu do ta mori me veten. Dal në det, duhet gjimoj mallin, duhet ta zej, duhet shkoj në anijet, duhet ta bin. Po bashkë kemi qenë 3 ditë pa gjumë, vite 5. Ata marrojt vite 5, mos ma prit logjikën tash. Hajde.
tashi, logjika është tu yll. Këta njerëzit e shtetit kam përshtypjen që për biznesin prodhues duhet të bëjnë shumë më tepër se sa për bizneset e tjera që blenë dhe shesin. A ka pas mundësi ky lider i biznesit, që është bën miliarder dhe unë e përgëzoj që është fut në ato lista, të bënte prodhim në Shqipëri? Unë mendoj që po. Është i pari që ka fut televizorët, është i pari që ka fut lavatriçet. Slovenia ka bërë obodini, Slovenia ka bërë televizorët. Se ky mos t'i prodho... Atje del më keq puna, lutem, mos hyj atje. Sa atje dalim ke fqinji, atje dalim ke fqinji. Ja, mund të përmend Zamirin, po para publike Zamiri nuk merr apo ja? Absolutisht zero. Tenderat këto. Zero. I ke parti Jo, zero, asnjëherë. Tenderat gjinj janë asnjëherë. Në trafikun e influencave janë për shembull edhe tenderat gjinj të panumërt. Ore, që jo, kush është pronar sot në Palas? Tenderat. Ai është ndërtues. Ndërtuesi. Po ka ndërtuar. Kush e mori tokën? Produktin e Kush e ka mori ble, tokën? valla, s'ka mora si me tokë, e ka ble. Se ka marrë me atë ligj. E ka ble, më E ka ble. Tu ka të tjerë që e kanë marrë me Aty ligjin. ka çështje pronash i herë, tash mos jam fut. Ore, të ka njerëz. Aty ka çështje pronash. Ore, Nuk e ka invest, po çështje pronash kanë gjithë Shqipërinë. E dini që është vrarë një gjyktar, ekonomi është vrarë për çështjet e pronave mblor. Dakord. Dhe sot e kësaj dite nuk dihet kush e ka vrarë. A më lutet tash për rrinit. Pa tash ja pra kjo, pra ne vje puna aty se. Për çaj ke noti se ka ardhur nga Amerika, për çaj ke noti atë. Se Bolegaj, po të komi not? Jo, s'm ke not. Po pse s'ke not? Pse ke not? Nuk e komi not. Po pse Bolegaj? E kom se ka shkatërru venin. Orlla, unë do të thosha Samir Mane, me qenë se është pasanik më i madh, të kishte bërë një prodhim shqiptar, të kishte poshtu botën me një prodhim shqiptar. Unë personalisht, ja kam thonë vlla tit, o Zamir, ti ke forcë krijosh një brand. Krijo një brand shqiptar, ke mundësira, ke influencë në Ballkan, ke influencë në Europë, krijo një brand shqiptar. Po ka influencë se ka lekët, Allah, ka leftat. Një gjë tash, a themi gjon ti që do atë estetikën, bukur, njënën tjetër vlerëso. Po mos më gatrojmë se unë jam djali në Reklusës. Po e di më, po prit më. Djali mimikës. O syç, mos më gatrojmë. Ore, e pranon ti, thyni jot, e pranon atë palasën? Jo, e pranon? Jo, ylli. Ti që merresh me peshkun. Po kështu e do ti se Ojull. Ti e pranon që i ka shkatërru faunën ai? Faunën që zeti peshkun. Ojull. Ore, ama ka spjeguti mu prit. Unë në Elbasan kam bërë vetveten. Kam bërë një ndërmarrje prodhuese ku brenda saj ka një teatr. Ka një teatr, fal. Që ka 2 kinema. Skema, ka 2 kinema, ka gjithë ato... Ka park, për kalamojtë, hajde, vazhdo. Po mirë, unë aty kam bërë shëmbëlltyrën time, shpirtin tim. Po në Librash. A i në Palas ka bërë shëmbëlltyrën e vetë, do leko vllai. Rregull pra kaq. Po mirë, po pse në zefe? Kaq pra, ka bërë një... Kjo s'është gabim se... Ka bërë shëmbëlltyrën e djathit. Ka bërë shëmbëlltyrën e djathit. O, syç, mos hymë të syç. Syç, nuk shumë. Jo, ma hymë ku demon. A është biznesi... A kam për të pyesën që them. Po se... Them që demon. Shiko tani, që duket sikur kjo është një menecia, thamë oligarkët dhe këta janë një grushtemrash, nuk është vetëm Zamiri tani. Se nuk duhet ta realitet. Jo, më ka shumë se e zgjatëm shumë Zamirin, ka shumë Zamira. Po pra tani, është tani... Ka shumë Zamira këtu, pra ne ka shku... Zamiri ka theksoj Lusa që e ka filluar nga Jo, ka harrojnë... O syç, ka harrojnë... Fal, këta harrojnë se... Të kalojmë të të tjerë. Harrojnë se kuet. Të kalojmë... Ka pasu një sherr me 2 nga këta. Ta harrojnë me kthy kokën mrapa, sepse gjithë problemi këty në është që duhet marrë men ku e ka nis. Dakor? Kam pas një sherrun me 2 nga këta. Njoni e kish harru nga kish nis, e që tu met në dorë fillova tu pa ondra unë me historinat e 97-ës. Ndërsa i tjetri, që po mor leje të kytja përmen emrin, nuk harroj nga kishte nis. Edhe i tjetri është Qet Kastrati. Nuk harroj ku e kishte nis, ktheu ogën, majti men, dhe tha Luc, ne me të kriju problem të, ne kemi nis bashk. Unë majt botit, ti maj vargës. Edhe Zamiri, maj televizorit e ka njësë. Po shumë mirë, po harrojnë ka herë. A themi gjojë, si e shohë. Po duke, Syçi nuk po thotë nga është njësur tani. Jo, më nuk po thotë. Jo, Syçi po thotë trafiku influencave, po thotë të tretën tjetë. Po shumë e rëndësishme. Po shumë e rëndësishme nga Janis, që duhet ta mash mend se nga Janis. Me që më theti i notë. Për Vilmanushin qasë të shfolë. Unë shkova në Ka shfolë për Vilmanushin. Po prit më të flasën. Gruaja më punëtore në Shqipëni. Po, pra, po m'le më të maroj, se s'm'le të maroj. Tani ti e lidhe dhe me interesat e tua. Tashti, unë shkova në e lidhe me interesat e tua. Jo, prit 1 minutë, 1 minutë. Po tani se... Po pse kam qenë derë cigare une?
Ore, i ke parti këto, jo Se morë në herë me mjekësi, për halëshe, Vilma Nushin e kom taku në 1987 të tregtia jashtme, në 88-ën. E që atërë se kom pa mo me sy, Vilma Nushin. A ka mos i ta marroj se e kom... Ka qenë model i tregtis jashtme kod partisë punë, Vilma Nushin. A ka mos i. Shkova në Korç. Në atë Korçën ku Zamiri kishe morë tokën e... Prap të Zamiri do të të një? Kampi punëtorëve dhe kishe kafshu për bëjtë ndërtime. Vilma Nushi kishte bojë një hotel kryevepër që i qofshin halal lekët. Se Vilma Nushi dele mirë tani. Nuk tha, për atë që i pash, more si kanë ardhur lekë, po të bëjnë gjonat bukura për këtë vend mirë, po jo të masakrojnë këtë vend mërylli. E kanë masakru këtë vend mërë këto s'u ngop kanë kur. E kanë masakru mërë, s'u ngop kanë kur. Pra, unë kur shof një gjotë bukur, asë nuk... Parat publike për koncesionet, për PPP-te, për këto, kontratat e tenderave me radhë, do me thënë, këta që marrin në financimin kryesor nga buxheti shtetit Luc, ti i ke parë këto gjëra, se përcasin për ty oligarkore, por nuk përcasin për njerëzit që marrin këto i paraja. Qofë se unë kam morë një lek kam borç. Mu më ka ardhë dogana shtetit para 10 vjetëve, e kom fishësidin, e kom në Shëngjin fabrikën për balë portit, më kam thonë Luc, dumë të morim, të lutem ca zyra. Mi japin 2 milion lek vjetra, 2 milion lek vjetra o shirokë administrate. Dakor? Që më bëjnë sopë më këta. Dhe unë poshtë asaj kam tratorin meloni. Më vjetur t'i qes jashtë, se kom gjithat ambient sipër, nuk kom kulej njerëzit... Po, nuk kom kulej njerëzit në tratorin. Që vën fotografitë e melonit një 20 vende. Po, për zotin. Në gjo, e du me shpirt. Tu duke pash me këshu atësi. Në gjo, ja po da... Nuk e ke vetëm me... Në gjo, ajo është e djathë si unë. Ajo është rebele. E kishe vendosur atë në 100 vende. E dashuroj. Dhe në të gjitha pozicionet... E në gjo, e dashuroj. Ajo... Kushe distaria tjede me... Ajo, në gjo, ta shi ti munesh se ti e i madhë për këto, ta shi unë jam të thonë. Ajo ka një shpirt, unë nuk di nga i buron ajo forës. Ajo është e djathë, rebele si që jam unë. Dhe në një fjalim të saj që ka majtë për familjen, që e ka shtatru Europa familjen, unë kam ramren me te. Moseri ti lokali, kërën dashurit? Po kam ramren. Edhe ja kam thonë në një video, ja kam thonë në një video... Ke shku mërena po ke ramren? Po ja po kam ramren, kam ram dashni po them. Kam ram dashni me te, po si mundet burit i bëj 60 portrete të pikturume dhe mos bjerit dashni. Po të mund të fitosh në njëse. Ajo si e lirë është tani. Të lutem ta kthej pak se... Ajo si e lirë është tani. Tash ka dhe një problem me syçin. Ka dhe një problem me syçin që gërthet. Të gjithë ta që kanë ikë në 90-ën, i është këput filmi në 90-ën. Mos ja vere, pra ne dun Shqipni ka shumë. Mos ja vere, do ambientohet dhe ky, se ka dalë në pension atje ka armen e me. Do kuftoj dhe ky tu ati? Do ambientohet. Syç mos gërthit, lutem. Edhe një gjë du të... Do fillosh të kuptosh dhe ti? Edhe një gjë... Se qa thësh gjo gabimu ma thuj, Allah? Jo, unë pyetje bëj. Shqipnia s'ka rëndësi ku jeto, sot bota shumë e vogël me këtë telefonin. Po ndonjë që vjen nga vendi ku je... Pa jama tash, folë që je burë, folë drejtën. Ndonjë që vjen... E ti qa ma bitë, se ti si ke nevojën kujt, a si ke borç kujt? A si ke borç kujt? Po mu më vjetë turp flasë për njerëzit që kryojnë taksa. Më vjetë turp. Po më vjetë turp. Po si më ka masakru mërë të lutë, ta si ta thash? Unë ka pëlqy leku, nuk ka masakru. I ka pëlqy leku. Po gjithë edhe të të pëlqy leku, Allah. Po ja, mu më pëlqy ma fabrika. Po mirë, Tashi, unë kam shku në Gramsh, unë kam shku në Maliq, unë kam shku në Prenjas, unë kam shku në Lapinop. Këta i të bregu detit të toka bukur, më kuptoj ju lave, kush vjen investor nga këta atje ku shkojor? Po kështu pëlqy mu. Ti futesh në det, edhe rishe i javë para 3 mujesh pa gjumë, se serdi peshku, duhet me një story. Ajo më jep najsi mu mërsyq. Bravo, më. Po pse ta shaj këtë tjetëri që jep najsi leku? Pse? Jo më leku jep një asaj bisede. Po jo më dha, leku i pa meritum nuk jep knajsi se qonë në degenerim. Të qonë në degenerim. Bravo. A e kanë këtë i qik pa meritum. I qik. Ti a e ke pa getot që kanë kriju, ja ku e ke këtu një geto. Po. Rollin, si e ka kjo këtu, Rollin? Rolling Hills. Shka në semra shqiptarë, Allah. Po. Pa jo në bregdetit, si e ka? Ajo e ka... Krin, kost. Jo, a ka një pema jo? Një shqiptarë, shu i kam vënë emra. Jo. Po pse si a vënë emri? Unë i emri shkredi 192 Rozafa. Pse i kanë këshu emri? Pse i kanë këshu emri? I vënë dhe... Pse? Edhe emrat e... Jo, më jo, si e ka ajo poshë, më rjulli. Po pse, më Allah? Si e ka ajo poshë, më rjulli, ajo në Ksamil, si e ka ajo, para Ksamilit. Se arroba. Vetëm mos tojtë Zamilit, aman. Jo, së është Zamilit. Emër tjetër. Ajo ma jo poshtë, i kanë bëhën,
që shkove ti, që është $2.000. Nota dhe nuk ishte ujë më la një ilë ndush. Po, zete $2.000. Kam si Jo, Ajo është e dulakve. Unë vajta njerë me një... Është e dulakve. E ku si e ka ajo? Qoj kjo Akromaxit. Ajo është e dulakve atje, dhe dulak ka Është dulakve, një jo. investim fantastik. Është shënë e djelës. Për atë të Një Po, hotel si këto. quhet ajo, mëse ke emrat e ujë si quhet. Ja, rova jemi ndani, se unë nuk... Emrat unë nuk... Cape Merli. I vjen dhe emrat. Pa tje vete ajo, Dua Lipa. Dua Lipa. Po Dua Lipa nuk e paska tokën, e paska edhe ajo tokë zanën, kënë shku për narët me i kërku tokën. Do me thënë ti paskërën është bëhe dashurime me Melonin, ne? Yll, unë kom rënë dashurime me Melonin, edhe ku është kamera, ta them publikisht, Ka për da gruja më ishte. ajo gru, Kjo ndarje grue për Melonin. ajo gru që përfaqëson të djathën ekstreme, unë jom Po ti tani këtu... partizani më i zjarti Po ti këtu me ndër, bytë e brek me dramën dhe tani që me djathën ekstreme në Itali. E dhe është i djathë, po. Ku ka djathë, vetëm e drama është i djathë. Ku ka djathë Shqipnia, më? Djathë e drama të. E drama është i djathë si Meloni, shoj. Po ku ka e drama i djathë i majtë dhe ishte... Ja, i djathë rebel. I ka të dyja. I djathë rebel. Edhe i djathë... Ajo më tash. Si bunet e drama me bo gjithë të klub, me qu këtë ven atje ku... Ja, tani... si a hoqen të drejten e të djathë të Salese? Kujtë, më? Sales? Sala është komunismë. Mësë ja fut ka. Sala është kryetar partije, mos hapi mua betit, të lutem se është një mosh që s'du të mere me te, të lutem me lejt ashti. Sala, mos më këthete Sala, të lutem. Sy që është edhe vonë. Rim të Meloni, rim të këto tjerë. A ka mundësi të flasim pak? Njeri ta ka fotur këtu, thotë të pyte i Lucën, kush e ka restoranë në Rëzafa për disa kate, me disë dy pallate, rruga Gjergj Gurakuqi, se nuk lënë gjë pa thënë. Ku është kjo, më? Ku di? Së është e imja, thëj. Po ku e këti këte? Po, ku di unë, nuk është e imja. Luj Gurakuqi ku është? Nuk di unë, ku rruga Luj? Në Tiranë është Luj Po di unë go Luj Gurakuqi. Luj Gurakuqi ka... Ty lokalet e mija janë aty të Kafe Europa ti i di. Jo, po ato s'janë... A nuk janë mija ato? Të ullëte janë ato. S'janë mija. Nuk e ka Luca. Se më ka ndodhë dhe mua njerë këshu, diku më thanë në një vend, kur ishte udhëheqja tjetër e Partisë Demokratike, si kur ne këshim bërë një gjë në një vend. Dhe i thashun për të shlyer fajnë mereni. Dhe i me shumë i abitur. Dëgjoj tani. Filluam me i Dëgjoj tani, se është shumë interesante. Do flasim në vazhdimisht për këto tema e gjitha, por mos mbetemi të njëri jemi. Këtu ka një dyshim pak për këtë fjallën oligark për një arsye tjetër. Qa oligarki? Oligarki do thotë që të marrë vendime. Ka kesh qarë që është oligarku. Oligarku është a i që përfiton nga vendimet e pushtetit. Jo, e ke gabim. Po, oligarku... Po mere shika më lutë. Ata flasë? Jo që dhe bën ligje, bën regula. Oligarku i Kosovës... Pa doli më rrëllin përgjime që ky ka bo ligje me Ilir Metën. Parlament. Po ligje bëjnë... Ka bo ligje më ky Lene me zëmiri. Iliri qof mirë Doli prava ty tani. Doli Lene qof mirë atje. Lene Iliri atje të shqime Iliri. Ashtë do të shi. Tani këti qeverin e re e patë. Po. Si shumë emra që me zi do t'i mësojmë, për shumë në gazetarët e kemi më të vështirë. Po pëse më ju la thashur? Për t'i mësuar e di pse, ja një minutë. Sepse, për shumë janë një dy ministra që ishin dhe një qeverin e parë, njeri është tani, dhe unë nuk e kam fiksuar dot. Si ka emrin dhe mbi emrin, Mos i llogarit ata. se ky i sjell gjithmonë të rinj. Pse valli sjell të rinj ky e drama? Ata janë dy çuna të ri herë, të dy. Një është i financave, që ka qenë Dhe ish kinema Partizanit, shkon të Pazari i Ri. Ma ku digjon, Allah. E ka shitur plumbi gjokë. Kur nuk është aq kat. Kur digjon mu me menja. Po. Kur ky financave ka qenë drejtor banke. Është ideal. Ministri financave. Shumë i mirë, ideal shumë i Misiti me këtë dhe thua shumë i mirë. Jo, s'ka ma siloj misie me të, zero. Zero? Ja, vetëm e njof, më kanë fol, o shumë i... S'ke nevoj se ti keme këtë tjetin të gjatin dhe... Po le më se për qatë do më duhet Allah paguj taksat jam në regull, po më the dy quna tri. Një ministri financave që është djalë shumë i regull, shumë i artikulum, dhe një tjetër është ministri mbrojtjes që e njof personalisht se ka qenë drejtor porti nga djemë më të mirë që ka qenë administratë shqiptare. Që ne në ka arë në dim dip natë, hajde anijet me kotkeqe, hajde këto me kotkeqe, e kam pa realisht në punë se qa është, Piro Vëngu, një djali i jashtë zakonshëm. Piro e këj... Këta të dy. Durësit, e? Po, ndërsa për këta të tjere, Blendin e njef besoj, se Blendi është i vjetër në administrate, o që unë i mirë është tiron se të gjitha, tashti, unë dola një dalje publike yllë, me nëse do më thoshe këtë, thash, e vetëma që e meriton të ri është Mirela Kumbaro. Ministri Arsimit? Po. Po pse? Për zodin i gjo, ajo është shumë e përkushtume të puna dhe ajo nejti. Ajo nejti.
Pse s'më thumë mu lutë si e gjete që nejti ajo? Ta si mund themi jo lutë. A dola thash, nga vjetrat ka për nejtë. Oligarku është ai që përfiton në përmjet privatizimeve shtetërore dhe asetet shtetërore. Often through information. Shpesh thot në përmjet informalitetit, korruptimit, të ndikon të ligjet dhe të... që ndikon të ligjet dhe... trafiku influencave gjithë. Trafik influencas në përmjet, se duhet fitojnë këto asetet shtetërore gjithë. Qa ka fitu, më bu? Po ta shimër e pranove vetë minirën e Kromit, e tjere... Qa minirën e Kromit, mori për ta punu se botë e dorzoj. E dorzoj. Mori ca toga, si botë e dorzoj. Që e shiti? Ka shiti turqve. Po ku shite toka, o sy që aty është toka të punuja në danë minjerë. A janë minjerë. Toka së shite. O lutë, nuk ke nevoj për njëri, as nuk i ke borë njëriut. Pse? Pse e mëroj gjotë pa mërëqme? Jo vetëm për atë, se du të përmenda emrat tjere, për thotë kë, ta si se Bela me përmenda emrat. Se duhet të ipin a raportet njërë, se gjithë gjotë duhet të ipin 2 njerëz të mërborë. Kjo pra është oligarkia. Kur pronarët e tokave po vriten, se ju thotë o vra gjukatë, se po e diti kjo vra 6.000 vetë, për punë e tokave nga vendime kryesore? Yll puna e tokës, sepse edhe unë kam një konflikt interesin këtë biset, du t'jem korekt me publikun. Unë, kur kom ik në Labinot, që fillova ndërtimet, që hargjova shumë lek, se ishin gjithë godinat në tokë, njerëzit vini shofi sot si i shofin. Ishin gjithë godinat në tokë, unë hargjova lek pa fund, thash orë ka një klauzon liqë kjo që i privatizohet? Më thamë po. Kom ik në hipotek të shtetit. Dhe kom thonë, si e ka zëna fidhen kjo pranë. Kam gjetë letrat në hipotek të shtetit, që atë tokë e kanë ble, ja ka shit zogu italianve dhe ka qenë një fushim italian. Si fush aviacion? Amaroj, një fushim italian. Historia fush aviacion. Mas nej, e kishe shtetëzu Enver Hoxha nga italianët. Dhe unë kom shku i kom pagu pare tokës edhe godinave, kur jom vërtetu 100% që ajo tokë është e rregullt. Dhe unë po të garantoj, yll, një gjo me vmeni. Gjë. Ajo që i ka nëllë është të mërshme, më vjen keq për atë fukarajin që sot nuk jeton më. Vetëm jom të thonë, edhe më vjen keq për ato familje që kanë 192 atje se janë 3 familje. Vetëm po të them. Shnoje. Në rast se familja pre Dugagjinit, shnoje atje, pre Dugagjinit, nuk i ka letrat e rregullta dhe ka kriju probleme dhe ka kriju përplase me letra falsë, unë nuk dalë më para opinionit publik. Se nisem nga mënyra se si është formua i tek familja vetë, tek geni vetë, tek raca vetë. Nuk nodha e punë. Nuk nodha e punë me Dugagjis dhe me i mirëditorë. Nuk nodha. Nuk nodha, Ja, nuk nodha. Tani, ajo punë s'nodha. Përveç të ministrave që të pyeta unë të gjitha dhe bashkë me Syçi, me zotin Demalje, tani është edhe një ministre, kemi edhe një ministre tjetër. Ushmë. A i kanë për portretin e një zonje, por ajo është me kështu tela, me gjera, me kompjuter, është djela. Si portret, ja, kjo është... Kjo është më e sukseshme. Po kjo është, do me thënë... E di si më duket mu kjo? Përdorim inteligencë artificiale, tani kjo. E di si më duket mu kjo? Si duket kjo të tani? Kjo mu më duket si Belinda. Si Belinda për du? Ishim vu portret në Belindës. Se Belinda është e vetëmja që s'toleron. Belinda. Nuk toleron? Ja. E kam provu me. E kam sigur se kam punu me te, se unë jom sektori detit, ajo ministre infrastruktura është. Kishim vu portretin e Belinda dhe kjo nuk tolerojnë. Ja, ajo është e vetëme që s'toleron. Ja. Atë e kam provu ju, se qa është ajo. Ndaj ka në Belindin e inë. Nuk e di unë se qa ka bo ajo vla, unë po të them qa di unë. Kemi dhe inteligencën artificiale. Tashi, mund të flasë pak për këtë 2 fjallë? Po. Tashi. Yll, ti e di që mu më kanë respektu dhe ligjet e peshkimit, mu më kanë një gju dhe peshkimi ka fillu para 12 vjetëve udhëtimin me 4 milion euro eksporte, dhe sot peshkimi është 150 milion, 160 milion eksporte, ka fabrika nga më të mrekullueshmet, 2 jo në Elbasan, veç një 3-4 që kom unë, një është Mark Bobani, Eli Kavajes, Rruga është nga njerëzit pararoj tonës që ka 2 fabrika, një ndurës. Me gjithë të peshk që po të regon ti edhe ti oligark duke shpër. Ne bëjmë 150 milion që të gjithë bashkë 160 milion eksporte. Më digjo me të mantje. 4 milion para sa tjetës? Më digjo, para 10 vjetëve. Nga 4 milion, 150 milion. Ne kemi shku 150 milion, 160 milion. Ta shi të bëj berë zotë. Ta shi të lutem më një gjoj një fjallë. Më një gjoj një fjallë se kjo kërëvem. Edhe inshallah më një gjoj kjo ministri ri që ka ardhë e bujësia, se më atë që i ku që kom respektin më të modha Anilën, u mora vesh për një histori. Tashi unë kom morë Anila Demaj. Unë ka morë një pjesë ujë që bitonin dhe ne e majmë 4 muaj
dhe shesim gjithë botën. Tashi, ajo pjesë unë du ta zgjeroj. Ta zgjeroj. Se Toni nuk e ke të egër t'i kështu. Toni është i egër, ne e zim të egër, nuk e rrisim, e zëm të egër. Por për t'i dhënë grason, i hudhim peshk brënda gabjes. Do me thënë ishtojmë grason. Jo, nuk ishtojmë peshku, ishtojmë grason, vetëm grason. Tregjet e dun me dhjam. Dhjam, më keqe koma, e duen tregjet me dhjam. E duen tregjet, më nuk e duen, se unë du t'a shes direkt, se ta marri t'i jabu shqip. T'i jabu shqip pa fund. Po. Tashi, ta marroj ju. Tashi, kjo sipërfaqja që kam unë, mund të prodhoj minimalisht deri në 5.000 tonë. 5.000 tonë? Mund të prodhoj deri në 5.000 tonë. Tashi unë prodhoj diku 500 deri në 700 tonë. Bëj një kërkesë ministri para 8 mujve, 9 mujve. Dhe i them, ju lutem, du të veca specie këtu që ta shtoj deri në 3.000 tonë kapacitet në kësaj, që i kisha myll punët me shtetin e me të gjitha, kupton? Me jep një leje që unë të filloj të hedh për qenë korekt me ju, du të mbjell të specia. Qartë. Letra ime ikën në Ministri të Bujqësisë. Dhe me të gjithë predispozicionin që kam unë si Gjergj Luca, të lutem, se nuk më mund vreti madhi zotë të tajmë, kupton? Shkon letra të specialisti, për mendim. Specialisti e mban 20 ditë. Shkon ma specialistit të kryetari sektorit, shefi sektorit, e manda 20 ditë. Nga shefi sektorit shkon të drejtori departamentit e manda 20 ditë. Nga drejtori departamentit shkon të drejtori përgjithshëm. Drejtori përgjithshëm i bëni mesazh Anilës dhe i thot, si të veproj? Ajo si duket, punë për ditë, se ka kthy përgjigje. 7 muaj më yll, nuk më dhan përgjigje që unë të filloj aktivitetin dhe po të kisha fillu punë para 7 muajve, si vjet peshkimi shqiptar do të kishte pas 15 milion euro më tepër eksporte. Nga administrata, nga djela. Nga djela. Nga kjo këtu, e kupton? Tashti, jo vetëm të tenderat publik, por në çdo ministri, krahas sekretarit përgjithshëm, duhet vihet nga një djel në mënyrë mekanike, bardhëzi, që t'i fusësh të dhënat, t'i fusësh letrat. Të thëmë veç kësaj tu ati? Po, veç kësaj, në çdo ministri, sekretari përgjithshëm, bardhëzi, duhet t'jetë djela, sepse këta e morin letrën dhe lexojnë... Do me të në fillon me Agacin tu ati, që të filloj të Agacin... Po, lërë Agaci është halka funit, mos u talë. Dhe pasaj tjerë, jo. Lërë Agaci është halka funit, jam të thonë nga sistemi drejtësis. Nga sistemi drejtësis, i kanë ligjet, t'i fusin ligjet bardhëzi, t'i zidhin gjyqet. Pra t'i thua të ketë një djelë... Unë po të them që po të ketë një djelë. O, të lutem shumë, të lutem. E morin ligjin, po përpikjem t'a kuptoj. Kuptoj, e marin... Yllo, më falë. E marin ligjin yllë, dhe e përkthejnë ligjin si kanë qef. E përkthejnë ligjin me ngjyra. Dhe e përkthejnë ligjin që ty të ta bëjnë punën të vështirë. Janë shumë kompetent, po duan të bëhen të rëndësishëm. O ti, syç. Tash këtu mos myse njofëm mirë. Jo, më jam dakord deri këtu. E gjithë kjo zvaritje në sistemin e drejtësisë. E gjithë kjo zvaritje në përministri që nuk i hapin rrugë prodhuesave dhe ekonomisë. Vjen vetëm nga administrata që punon në mënyrë vertikale, nuk punon në mënyrë horizontale, me urdhër. Dhe administrata shqiptare, vertikale, ta punojnë në mënyrë horizontale. Syq, kur jam përballë te, kam hall flas shpejt, se ti ma kap fjalën edhe filloi lëret dhe unë... Do me thënë, ti thua që rreth një 200 djela, për zyrat të rëndësishme, po u shpërndan, unë nuk them një 200 djela, por unë them që si që kam bërë këtë dilën e tenderave, se tenderat janë më të përfotur, unë kam mendimin që ligjet e bujqësisë që po i bëjnë për komunitetin evropian, ligjet janë ligje. Ligji s'ka nevojë për interpretim kur është e shkruajtur me bardhë të zezë. Këta morin kërkesën dhe këta e përkthejnë me ngjyra si duan këta dhe ta sjellin shpirtin mbrapsh dhe nuk duan që të ecë ekonomia shqiptare. Në çdo ministri, 10 ministri duhen 10 dilla në kabinetin e sekretarit përgjithshëm për t'i dhënë mundësi biznesit që të vrapoj. Ky është mendimi. Ky është mendimi. Pa, ky është mendimi. Si thua syqiti të ketë të shtojnë djellat thua këtu? Ky është mendimi. Po e bëjmë 7 djellas, në s'kemi nevojë me bërë. Kështu si thuti s'kemi nevojë me bërë. Thuaj të sjell një ujë tjetër. Kime më të nevoj me të zgjedhje mo. Uj tjetër. Usim dhe 120... Usgjat dhe emisioni shumë dhe duhet edhe uj tjetër. Usim dhe 120 djela në parlament dhe jemi ratas, nuk bëjmë zgjedhje. Para ta qypa që jo në parlament do i këshim bo mirë, do i këshim fut djela, kupton?
Unë jam të të thonë për ne, po pëse qeshër, unë jam të të thonë për ne. Jo, që ke drejt. Ke drejt për qypat. Pra ta qypa. Ta shi këto zvaritje në për ministrira duhet marojnë. Si marojnë vetëm sepse, një kërkes që bëj unë. Nuk është tender, po ekonomia shqiptare ikën për para. E di pse është gjithë kjo burokraci. A shu apë se shu? Kanë frenu për shemull, kanë frenu 4 milion, 5 milion euro të mjetë për të bërë një turnover jashtëzakonisht madh. Do me thënë... Kjo nodh, sepse burokracia e modhe në administratë zvarritet, që e diti pse zvarritet. Si pse zvarritet? Zvarritet. Po pra ne pra se për këte ligji si dun. Edhe një pyetje ka mund se pastaj ne do të jemi... Prandaj duhet kjo. Bjere, s'ka problem se tani jemi... Tuk. Pjesa me madhe popullatës ka fjetrore, bjere ujnë letësit. Ashi ose që mbone për ujnë e dytë. Po, pritës... Tudem shumë edhe më ke djersit. Jo, të të Po, se edhe me brinjë thyrë. Ja, tani, edhe një pyetje ka mund dhe se këta që kemi që na shfaqin, këta fillojnë e shajnë pazere. Me vetën e vetë dhe ne quemi të sharë pastaj. Kështu që mirë është të bëjnë një pyetje dhe pastaj vim prapë erën tjetër, javën që vjen. Tani, turizmi s'mendoni ju tani kë suksesi madh apo jo? Se thuhet që ishtë një sukses shumë i madh. Fyll, tashi të lutem, unë tashi... Po kryesisht ndër të oligarkëve duket. Ja të foli ky, folësh ashtu si më ke fol mua, se po ndrove nga ato që më ke thonë mua. Muhabete serioze bëhen fillim. Tashi, qofse të bëjmë një qikë humor... Jo, se shumë moraj për turizmin... Po ta bëjmë, ta këshim bo pjesën e para, se është shumë i rëndësishëm turizmi për me bo, tashi... Jo, më e këthejmë prapë edhe herë tjetër, po... Unë them që, po, vazhdo. Hyll, pse punojnë shqiptarët jashtë, nuk punojnë këtu? Po tani, një... Ose më saktë, pse shqiptarët marrin komandë jashtë... Një autori njohur, islamolog i famshëm, Bernard Lewis, një studius i madh i islamit, mi madh i ndoshta, Bernard Lewis, thotë, e kemi në natyrën e kështu, me zdeu, Turkia, për shembull tregon ai raste, syçi kur Bernard Lewis për shembull vinte ambasadori se me britanikët shkonin mirë ata. Pjesëkohë dhe me Evropën nuk shkonin mirë, Osmanlinte me radhë. Dhe shkonte ky, dhe thoshte, vinte takim ambasadori britanik me ministrin filan, po themi, të Turqisë. Në orë 11:30 ishte takimi. 11:30 vinte ky, vinte britaniku, priste, vinte ora 12, 1, 2, nuk vinte ai në takim. Në orën 2 vinte. 2 orë me ones. Pse pas ka ardhur si thosh ambasadorit? Kam ardhur se kishim blenë në 11:30, zoti ministri thash. Po gjithë kjo diell, gjithë kjo ndaj, nuk e erdha unë, gjithë kjo kohë, gjithë kjo diell, pra është edhe si zonë kjo gjë. Dhe e shpjegon në Bernard Lewisi këtë, të shembullin që solla unë, po ai del në plot përfundime të tjera gjitha, po jemi dhe popull dembelne, se ti bën pyetje tani pse punon Perëndimi dhe këto. Këto nuk japim dot përgjigje. Po këtu ka duhet pse punojnë jashtë. Jo. Shqiptarët pse punojnë jashtë aty për shqiptarët. Punëtorë shumë më biles. U po them shqiptar. Po shikon rushin e piqet në vend tjetër. Në vend tjetër punon ai. Shikon rushin. S'ka veç brend. Shikon rushin e piqet aty, ndërsa këtu shikon rushin dhe kalbet. Luc. Mendoj unë, O shu si thu ti, po ka dhe i problem tjetër. Turizmi tani, si thua ti, të gjitha mbyllim, ha? Turizmi yll ka nevoj... Se për shembull, është orari për me... Një kolegu ynë, thoshte një gjë, dakord mo vinë shumë njerëz se të gjithë, po të gjithë prodhimet vinë për shembull nga jashtë, sidomos nga Greqia, deri mishi tjetër. Pra, turizmi do të thotë që ti bësh të gjitha këto. Ojull, dy gjona po të them. Në Shqipëri bëhet me sikur. Çdo gjë bëhet me sikur. Dakord? Të gjithë dalin dhe thonë, kjo toka u punu dhe u morën këto rendimente, kjo sera punoi dhe bëjnë 5 foto dhe i nxjerrin nëpër Facebook që kanë bërë namin. E kupton? Pra gjërat tu bëhen me sikur. Shkollat profesionale që kanë bashkit, janë turpi më i madh që mund të ekzistojë, sepse i bëjnë me sikur. Unë dola në televizor dhe thash, çdo gjë fillon nga edukimi, fillon nga shkolla. Çdo gjë. Çdo gjë fillon turizëm nga prodhimi. 2 shtyllat kryesore të turizmit nuk janë
akomodimi se kanë lek shqiptarët i bëjnë. 2 shtyllat kryesore janë formimi dhe furnizimi, mallrat bio, mallrat shqiptare. Tashi në rast se shkollimi... Doli atje ku i duhet se për turizmin nuk do të flasë. Unë kam 1000 probleme për të ngrejë dhe do t'i ngreja me knajsin më të madhe. Po do t'i themi, do kemi. Sepse i bëj mirë Shqipërisë. Po sigurisht, do t'i themi. Ndërsa me historitë që u morëm... Por e le mos i bëjnë dhe mirë, ne do t'i themi ato që ka ti do të thuash, të t'i thuash, vazhdimisht do t'i themi e të gjitha. Po jo, më rrëllë. Jo, i për shkollat, Lucek, mund të thute? Për shkollat. O, njeriu arin në një moment që thot qa do le mrapa. Dhe mjerë ati impreditori që i mungon ky idealizëm. Tashi unë ty jam duke të thonë që për qa vrapojo gjithë ditën, për qa u lëras? Për të lonë një institucion, për të lonë një brend. Për të lonë një brend, sa. Dhe këta turen që gjithë Milenjeri më shkruan, këtë Lucën thotë. Qente partive turen më shajnë mu pse, se flasë për punën, edhe flasë për përtetën, turen mu ta. Me gjithë të vojtje që të regonë, thotë më shkruan njeri, nga Kravi Media, se shtë gjitha, po Dasha Miristendi. Ma bjerë këtu atë. Me gjithë të vojtje, thotë, pyete Lucën, e marë më marë të, pyete Lucën, thotë, me gjithë të vojtje, thotë, a i ka shku mendja me vrando një nga administrata? Që ndodhin dhe këto vrasjet e kështë? Po, më ka shku menja, thuj, më ka shku menja, jo, për ja përgjigje, publikisht, më kanë kriju një problem, mu, këta kolekte mi, që para një në verë kemi qenë, në fillimin e verës, që mu kanë fillu të pa ondrat e 97-ës me kalash më dorë. Jo administrata jo. Administrata mi ka vënu gjonat, është fatkesi që punoj me këtë administratë. E ke menduar që mund të marrësh automatikë? Po, një kolegu im, që se ka menu kur, që është rrit me mund Tiron, ma ka qu lojën aq keq mu, sa kanë fillu të pa ondrat e 97-ës ju. Nuk ka qenë shteti, ka qenë kolegu im. Unë them që... Nga këta që i thoni oligarkju. Mos ja themi emrin, tani ja unë mendoj që... Ja, smere me emra, unë që jam të kena bu. Tani ja mundet të... Smere me emra unë. A mund të ambyllim tani, se po në vajti... A mund të isha dhonë 1 minut për turizm? Ke 1 minut e gjysmë dhe ti për turizmin dhe... Përsa i përket turizm? Po nuk do ta pësh konflikt në Lucën... Absolut, ja. Se do të ambyllim dhe populata... Pa konflikt nuk rrinë, për ne duhemi ka i shumë... Jo, se fle populata, po tipa të bere mirë. Bënë të tua që duash. Problemi është për turizmin, ti bim shkurt fare vëllë. Shqipnia ka një natyrë të bukur. Unë të shi Luca i di bile si takoj, erdhën e pan fabrikën e labinotit, u habitën. Kur thejmë u habitën, kjo është e vërtet, sepse për si e ka bo atë fabrikë dhe si e ka ndërtu... E që se ra Muhabedi yllë, që ka 12% mund të them publikisht Rozavës, edhe është njeri u me lundur në botë, se ku do që i koma ambjente, unë i ka të veta, se kemi qenë shok fëminije, më tha, legend ti ke bo lek, tha, ke bo gjithë të gjona, i thash, sa përqin do 12%, tha, 12% ja kam dhonë publikisht, për e them sështë. Po të vi njerëzën kërkojnë borgjë, pa nuk durojnë do të modë. Po pse e thejë më burë? 12% i ka që ti prishi. Ku do të hajt, pit, flej, u thoj, të bëj. Le të bëjt gjelos gjithë dënjoja, unë ja kam thonë, nuk kam që bëj. Faleminderit shumë. Klutër. Tashi, problemi është këtu që ne kemi vend bukur. 2 Amerikanë që erdhë, gjitha këtë dhe Luca, pa dhe i pëlqeo të them... Qitë Amerikanë se mos e ke prinje Pilincin e këta? Jo, mërja, Amerikanë. Pëllqene më të si. Amerikanë, po. Pilincin e kemi kryeministrin e arshëm e borë, pëse talësh? Nuk po, kush po... Pëse talësh me Pilincin? Nuk talë me ka bërqe, nuk të qeverin. Lutem shumë rri serios. Lutem shumë rri serios me Pilincin. Qësë ti talësh me Pilincin, unë nuk të vi monës. Kur në botë? Pilincin është njeri serios, kur në botë, dheta. Po dhe unë e respektoj shumë, bile sot më mori Jeniqeri, edhe Jeniqeri mori 2 herë, duhet bërë referendum të për vrasjen, po të shumë të endo bisedojmë, edhe gjitha duhet një referendum për vrasjen. Po ministër komunale, unë nuk e di, kupton, po e ka shpre. Për turizmi, qërë ka, gjonat që i buni rej, duket që Shqipëria është një vend zhvillim, tha. Tirana i ka pëlqyer dhe shumë të të vend zhvillim e që. Ushqimit, po, në kuptimin e ndërtime, duket që po është një vend që... Po zhvillohet, Ne që s'na pëlqen shumë... Kulla thagje, jo. I pëlqen. Tirana i pëlqen, më kanë thonë dhe tjera... Ta që vinë pak dite, disa e pëlqen, apo jo? Takova unë për tje 2 holandezë. Prit, ta si qa si pëlqen. Joja që i ranë, po them vetëm Po 3-4 ditë është kënaqësim. Ta thotë erën tjetër për atë ide në shkollave që kishe ti me ndrejt. Jo, po tani s'kemi kohë. Tash jo,
ajo që e shketsoj këtë ishte plerat të për rrugë. Pra, ne shkum në jug, dhe aji kishte marru sezonit, ashtë javën e fundit shtatorit, dhe plerat hapur gjithandej. E ka lidhe me kulturën tonë. Po, tash ti, aji tha, ky restorant është shumë i bukur, shkum një restorant. Por plerat, tha? Po, kur unë shoh plerat për para, gjatë gjithë rrugës, si do të hyj brenda, si do të besoj Yll, më falë, dy janë boshtet, të lutëm, dy janë boshtet të turizmit. Thoj dy boshtet e të mbyllim. Për mu janë shkollimi 1 dhe prodhimi Venas 2. Prodhimi vendas është shumë rëndësishëm. Më falë. Dhe emergjent. Jo prodhimi, s'ka prodhim vendas, mo. Të lutem. Ai e sjell nga jashtë. 95% prodhimit e ka vendas këtu. Oil. Jo ky. Ka 100%. Jo ky. 100%. Prodhimi Lucës nuk e plotson, un po them, gjithçka, çdo pjesa dërmuese, se nuk bëjnë prodhim vendas. Por qesin qenë e blenë klysh dhe shkojnë blenë pjesa dërmuese asortimenteve. Shkojnë blenë në telin vjen që ja borë reklam Fevziu. Ki nuk ka fol kur Fevziu, kjo që fletë. E më Fevziu tani se kemi njeriun ton tani. Kemi njeriun ton tani. Edhe i ka bo trafik influencë. Yll, të lutem. Ta mbyllim tani, të lutem. Në një bisedë në Gjermani, që ishte për gastronomin, unë kam pas ish kryetarën e Bashkisë Vlorës dhe kryetarën e Bashkisë Sarandës, që për fatin ton ka arë nga fusha jonë, nga privatët, edhe ka bo punë shumë mira në Sarandë. Dhe kam bërë një debat shumë të madhë. I kam thonë këti të Vlorës, i kam miqë të dy. I kam thonë, po mirë më i kam thonë, si nuk jo vjetë turp juve kryetar bashkije, i kam thonë, mos marrë është ti Rozafën në lungomaret Vlorës, ti lutesh dhe ti thush, hajde bëj një sifut që të balafaqosh shmimet e Vlorës. Si së të vjetë turp të i kam thonë këti të Sarandës, që nuk i gjen një vënd Rozafës në lagomare të Sarandës për t'i balafaqu. Pra jam duke të thonë, këtu jam disa firma, jo Rozafa, se po morë Rozafën për shembull, po Rozafa është për detin, po jam disa firma, jam disa brende, kupton, në Shqipëri, si puna e këtit në Zadrim, ta maroj dhe kush nuk i lekta? Kush nuk i lekta? Këto pra që përmejnë në ndërta të nderuar... Qitë mdhoja. Bravo. Qitë mdhoja. Të nderuar teleshikues... Të nderuar teleshikues... Faleminderit shumë nëse na keni ndjekur, të fort jeni. Gjatë shumë ishim sot. Kjo kohë gjithë e gjatë. Dulli. Nëse na keni ndjekur vërtet, duhet keni qenë shumë të Do fort. të kërkoj një nderë. Yll, e kishe për volumin apo për përmbajtjen e bisedës? Jo më është gjatë 3 orë. Jo. Bisedë gjatë se ju... Ne kemi net shumë pak. Pak ndaj një humor, zotri. Kemi net shumë pak. Se kam për ju humor, zotri. Se po bën një autokritik, po ja fut vetës tatë. Ka filluar 20:45. Një zoti me na drejtu ne. Jo ju. Jo ju. Kjo mua betje. Jo ju. Apo jo syç. Po jo ju, më zotri. Desh me na fut ne. Po, që se ti... Ore ka filluar emisionin 20:45. Ne na kam ndjekje. Se ne na drejtove mirë. Unë e besoj... Nuk na le për të rraf. Unë besoj plësi. Nuk shkoj dërge grushi, salla nuk ka herë tjetër. Po, është herën tjetër edhe mund... Edhe i gjo tjetër, i dhash dorën... Po se kjo nuk është mirë, i dhash dorën sot... problem të vogël. Raje mund të bënim vonë. I dhash dorën Arlind Qorit. Du ta them këtë batut. Arlind Qori është më i vërteti i të gjithë partive treja. I vërtet është. Po të garantoj a dhash dorën sot se jam tallë me te, e para. Se u talla i me mu, e para. E dyta, po të kishte qenë Lenini gjallë, do ta kisha pas Sili. Faleminderit shumë. Lajme në bonë. Javën tjetër do mblidhemi përsëri të flasim. Faleminderit. Faleminderit ju.